Dhuna ndaj grave është një fenomen që vitet e fundit po përhapet me shpejtësi në vendin tonë. Qarku i Durrësit, sipas të dhënave të Instat, mban vendin e parë në Shqipëri në lidhje me raportimin e dhunës në familje. Gjatë vitit të shkuar, janë raportuar pranë Komisariatit të Policisë të Durrësit 182 vepra të dhunës në familje. Sipas aktivistes dhe avokates Erisilda Shpata, kjo është një kompan alarmi që tregon se sistemi i drejtësisë nuk funksionon, pavarësisht ndërgjegjësimit të vajzave dhe grave për të denoncuar këto raste. Të drejtat e grave dhe të vajzave, çështjet e grave dhe të vajzave duhet të jenë çështje prioritare për gjithë sistemin e drejtësisë. Një çështje dhune në familje nuk është asnjëherë një dosje më shumë për të trajtuar nga ana e prokurorit apo nga ana e gjyqtarit. Duhet parë me një vëmendje të shtuar, sepse ky është fenomeni i cili është duke shkatruar duke marrë më tepër në fakt jetët e grave dhe të vajzave. Në qytetin e Durrësit, realisht, statistikat për dhunën në familje vazhdojnë të jenë të frikshme. Në komisariatin e policisë Durrës janë regjistruar 882 vepra dhune, nga të cilat 507 kanë qenë urdhra të menjëherë shëmbrojtje dhe 284 kanë qenë vepra penale të dhunës në familje. Ndërkohë që janë shkelur, nuk janë zbatuar, 43 urdhrat me një herë shëmbrojtje. Durrësi në Shqipëri renditet si qarku i parë me numrin e grave që denoncojnë dhunën në familje. Ndërkohë, mbetet detyrë institucioneve, ndërgjegjësimi çdo kategorie, për të parandaluar çdo rast të dhunës në familje, që jo rallëherë ka çuar edhe në humbjen e jetëve njerëzore.